Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Një çështje tjetër e rëndësishme që duhet të sqarohet me rastin e afrimit të festave të jobesimtarve është çështja e shprehjes së urimeve thanë mos besimtarve me rastin e festave të tyre. A lejohet që t'ju shprehim urime, që themi gëzuar festën tënde, urime festën tënde, e kështu me radhë. Nuk ka dyshim se muslimani duhet të tregohet bamirës dhe i drejtë ndaj mosbesimtarit me të cilin nuk është në luftë. Duhet të jetë, më thënë, i sjellshëm, duhet të jetë korrekt, duhet të jetë bamirës, duhet të jetë i drejtë, edhe pse nuk e pranon besimin e tij. Duhet besoj fuqishëm se besimi i tij është devijim. Thotë Allahu i madhruar në Kur'an, La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allahu nuk ju ndalon juve që me ata të cilët nuk ju luftojnë juve dhe nuk ju dëbojnë nga shtëpitë juaja të jeni bamirës dhe të jeni të drejtë. Inna Allahu yuhibbul muqsitin, Allahu subhanahu wa taala i do ata të cilët janë të drejtë. Kjo është, më thonë, një parim shumë i rëndësishëm në raportet e muslimanit me jo muslimanin. Thonë është i drejt, korekt, bamirës. Mirë po, kjo nuk do të thotë se ne duhet të lëshojmë pe në parimet e besimit ton. Për arsye se shumë njerës e parashtrojnë këtë dilemë. Thonë, mos besimtarët, jo muslimanat, me cilët jemi fqinjë, ose punojmë bashkë, ose që do raporti qoftaj. Çdo herë na shprehin urime me rastin e festave tona. Dhe shpesh herë shumë njerëz bin në situata të palakmueshme kur vinë festat e jo muslimanëve. Dhe nuk din se si të cilën, se vetë jo muslimani për shumë ja shpreh urimin e ti dhe si duhet të cilët muslimani në këtë rast. Më thonë, si pas fesë islame, nuk lejohet në asnjë mënyrë që ne të shprehim urimet tona mos besimtarve me rastin e festave të tyre, sidomos me rastin e festave të tyre fetare, edhe pse nuk lejohet në asnjë lloj feste, as festat fetare që të tyre, as festat jo fetare, mirë po, sidomos në festat fetare. Ky është qëndrimi i muslimanëve, më thonë, me pajtimin e të gjithë dietarëve, që thotë dietari i mirënjohur Ibnul Qayyim al-Jauziyja, Allahu e mëshiroft, në librin e tij Ahkam Ahli Dhimme, i cili thotë kështu, do të thonë tekstualisht, për sa i përket shprehjes së urimeve mosbesimtarëve me rastin e festave të tyre, të cilët janë të veçanta, kjo gjë është haram, është e ndaluar me pajtimin e të gjithë dietarëve. Si për shembull që shpreh urimin me rastin e festave të tyre ose agjerimit të tyre, t'ju thot fest, gëzuar festën, e kështu me radhë. Nëse ai i cili u shpreh urime mos besimtarve shpëton nga kufris, për arsye se kjo gjë ka mundësi me shku deri në mos besim, si pas parimeve të feston, atër sigurisht që më minimumi i këti gabimit vlerësot si haram. Dhe kjo është e njashme, thot Ibn Kaimi, Allahu e mëshirov, dhe kjo është e njashme si kur një njeri ta shohim duke i bërë sejgjde një idhullit, duke ju përkullur ta zëm kryqit, ose duke ju përkullur ndë njerit prej idhujve, ikonave të ndryshme, dhe tja urojmë këtë veprim. A është e lejuar? Madje, urimi në këtë rast, si pas Ibn Kaimit Allahu e mëshiroft, është mëkat më i madh, se sa zinaja, pirja alkoholit, vjedhja, e kështu me radhë. Prandaj, prej pjesë e besimit ton është që ne të mohojmë besimin. Dhe kjo është esenca e shahadetit që e themin. Kur themi la ilaha illallah, nuk ka zot që meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe më thonë, me këtë dëshmi ne shprehim dy gjëra. Mohojmë një gjë dhe një tjetër e pohojmë. Atë që e mohojmë është
faktin se nuk ekziston asnjë zot të vërtet që meriton të adhurohet përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe çështja tjetër është pohojmë se vetëm Allahu duhet të adhurohet. Dhe mu për këtë kjo është, më thonë edhe arsyeja pse nuk lejohet që ne besimeve të tjera tu urojmë festat e tyre fetare. Pra arsyeja se sikur të vepronim kështu, kjo do të nënkuptonte se ne pajtohemi dhe nuk kemi asnjë vërejtje për besimin e të tjerëve. Duhet më thonë të jemi sigurisht të drejt dhe korekt dhe të sjellshëm, mirë po ne nuk kemi të drejt të lëshojmë pe në besimin ton, sepse Allah subhanahu wa ta'ala na ka urdhruar që ne të mohojmë mos besimin, të mohojmë idhujtarin, të mohojmë besimin e kotë. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala, me jekfur bit taguti, wa ju'min billahi, fa ka distem se ke bil urwati l-wuthqa, a i cili e mohon çdo njërin që adhurot përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe beson Allahun, a i është kapër për filitarin më të fuqishëm, që është fjale la ilahe illallah. Dhe nëse ndonjëri nuk e ka të qartë këtë gjë, ua uron festave të tyre, ua uron mosbesimtarve festat e tyre, kjo do të thotë se ai nuk është duke realizuar besimin ashtu siç duhet. Dhe normalisht jo të gjithë njerëzit që e bëjnë këtë bijen në mosbesim, sepse siç thotë Ibn Kaimi, më thon ka mundësi kjo çështje me shku deri në mosbesim, nëse ua uron festat mosbesimtarve, sepse ti në një farë mënyre pajtohesh me mosbesimin. A themeli i besimit tant, shahadeti kërkon që ti të mos pajtohesh me besimin jo islam, që nënkupton idhujtarin, që nënkupton kufrin, mosbesimin e kështu me radhë. Për arsye se nuk mund të jesh ti edhe besimtar si duhet, edhe të mos mohosh dhe të mos shprehish mohimin tant për një besim të kotë. Kjo është një parim shumë i rëndësishëm me cilin ne bëhemi musliman. Do thonë mohojmë çdo lloj besimi tjetër. Nuk e urojmë, nuk pajtohemi me të, nuk e përkrajmë, nuk e ndihmojmë, do thonë realizimin dhe praktikimin e besimeve të kota. Përkundrazi, nëse nuk mund t'i ndalojmë, atëherë nuk pranojmë, do thonë që ose nuk bëhemi ndihmues të atij besimi. Si rezume, po thonë se është e ndaluar në çdo situatë që ne t'u urojmë festat mos besimtarve. Dhe nëse dikush ndodhet në një situatë të palakmushme, atër duhet të gjejë një mënyrë për të mos rënë në këtë gabim, ose duke i shpjeguar kolegut, ose fqinjit, ose ndonjë mos besimtari me të cilin ai ka ndonjë raport, ose thjesht duke gjetë një mënyrë për të mos ja uruar ati, me thënë, idhujtarin të cilin ai e feson. Si ka mundësi që ti të jesh besimtar si duhet, ndërsa idhujtaris i thua gëzuar, idhujtaris ose shirkut i thua urime. Nuk ka mundësi. Prandaj kjo gjë, më thonë, përderi sa e preg besimin ton, ne nuk kemi të drejt, edhe pse jemi të urdhruar për Allahu subhanahu wa taala që të sillemi me drejtësi dhe me bamirësi ndaj mosbesimtarve, me të cilët nuk kemi në gjendje lufte dhe nuk kemi në gjendje konflikti, atëherë në këtë rast nuk lejohet që ne të lëshojmë pe dhe të dëmtojmë besimin ton me të cilin ne bëhemi musliman, e që është mohimi i idhujtarisë. Pra ai cili uron festat, sidomos ato fetare, një mosbesimtari është një sikurse më e pa ndonjërin duke adhuru dikën tjetër përveç Allahut të madhruar, dhe ti mi a bo për hajrë, ose mi thonë gëzuar, ose mi thonë urime, adhurimin që po e banë. Sigurisht që kjo është një gabim. Kur thotë Ibn al-Qayyim al-Jauziyja, Allahu e më shërof se ky veprim, kjo sjellje është ndaluar me pajtimin e të gjithë dietarëve, kjo do të thotë se Ibn Kaimi, Allahu e mëshiroft, i ka lexuar, është një dietar shumë i famshëm, është një prej dietarëve kolos të fesë islame, i cili i ka lexuar të gjitha argumentet e Kuranit, haditheve pejgamberit, fjalët dhe veprimet e sahabeve dhe medhhebet e muslimanëve, dhe në fund ka ardhur në përfundim se nuk ka asnjë mospajtim rreth kësaj çështje, sepse kjo çështje, urimi që një dikush ia shpreh mosbesimtarve me rastin e festave të tyre, e prek esencën e besimit të muslimanit, mu për këtë edhe është haram.